Sot në Gjykatën e Tiranës do të zhvillohet seanca ndaj motrave Antonela dhe Mariela Berisha për dhunimin e Klea Prengës. Në rrjet ka qarkulluar një video ku Antonela Berisha ndodhet në hollin e Gjykatës së Tiranës, duke pritur nisjen e seancës ndaj saj dhe të motrës, Marielës që ndodhet në arrest në burr. Dy motrat Mariela dhe Antonela Berisha u dorëzuan në polici pas pitën e djeshme. Dhuna ndaj blogeres Klea Prenga ndodhi në fund të muajit gusht në një restorant te Kodra e Djevit. Dy motrat u afruan te tavolina ku ndodhej 24 vjeçarja dhe njëra prej tyre i gjuajti me gotë qelqin në fytyrë. Menjëherë ndërhyri stafi dhe klientë të tjerë të restorantit duke i ndarë. Pas shelit, dy motrat u larguan të qeta dhe për të arratisur kanë përdorur dy automjete. Blogerja 24 vjeçare në reagimin publik që bëri pas ngjarjes ku tregoi edhe dëmtimet e shkaktuara, tha se donin t'i shkatëronin fytyrën dhe imazhin e saj, ndërsa motrat Berisha i kanë dërguar edhe mesazh kërcënues pasi e kanë sulmuar.